Vidhnin banesa plot 17 shqiptarë të arrestuar në Milano. Policia italiane ka arritur të shkatërrojë një grup kriminal në fushën e vjedhjeve, të cilët kishin shtrirë aktivitetin e tyre në provincat e Milanos, në Monza dhe Brianza e Varese. Prokuroria Publike e Monzës ka lëshuar 17 urdhër areste për veprime të ndryshme penale që nga vjedhje e banesave, vrasje në tentativë, posedim ilegal i armëve dhe municionit. Hetimet u zhvilluan për një kohë të gjatë dhe u përdorën metoda speciale deri tek përgjimet ambientale, shkruajnë mediat italiane.